Do të flasim tani për menaxhimin e situatës në përballje me COVID-19 në kryeqytet, por edhe në mbar vendin. Do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me zëdhënësen e Partisë Demokratike Ina Zhupat. Përshëndes. Përshëndetje Claudia, faleminderit për ftesën. Fillimisht uroj të jeni mirë ju dhe familja juaj në këtë situatë të vështirë disi që kaloi vendi. Në total si e keni parë menaxhimin e të gjithë situatës nga Bashkia e Tiranës fillimisht, por edhe nga qeveria Rama që ofshin këto ndihmat edhe paketat ekonomike duke krijuar mbështetje për biznesin e vogël edhe për deri te kompanitë më të mëdha? Faleminderit Claudia, deri tani jemi mirë të paktën pjesa familjare. Ndërkohë për sa i përket menaxhimit të situatës, desha tani nga Bashkia e Tiranës dhe pastaj nga qeveria. Në fillim të pandemisë u vurej që Bashkia e Tiranës nuk ishte asnjë plan për sa i përket masave që duhet merrte. Mbas disa thirrjesh publike që u drejtuan nga ana ime dhe e Partisë Demokratike për fillimin e dezinfektimit të ambienteve publike, për fillimin e shpërndarjeve të ndihmave, për anullimin e taksave dhe tatimeve që kishin afat me 20 prill, Bashkia e Tiranës filloi të reagojë me vonesë dhe duke i bërë masat gjysmake ashtu si që ka bërë deri tani. Deri më tani thoshte që nuk kemi nevoj për të bërë tendera për ushqimet e njerëzve, sepse na mjaftojnë ushqimet e çerdheve dhe kopshëve. Ndërkohë para një jave ka hapur tenderi, ndërkohë që jemi në javën e 8, për 600 milion lek për ushqime për qytetarët. Ngri këtu iden se ne jemi gjithmonë të mendimit që është më mirë të jepen para në dorë qytetarëve, se sa t'ju jepen pako me ushqime sheqer, miell dhe oriz, apo qumësht në fshat, siç kemi parë edhe nga videot e Erion Veliet, por është më mirë t'i jepen para në mënyrë të tillë që ata me këto para të mund të paguajnë detyrimet që qeveria nuk ja ka hequr si dritat dhe ujit, apo të paguajnë ilaçet, apo të paguajnë elementet të tjera të cilat nuk mund të paguajnë me sheqer edhe me miell. Ndërkohë, dezinfektimi ka qenë një dezinfektim i mangët i qytetit, ka qenë vetëm në disa zona kryesore, ndërkohë që në lagjet e Tiranës as plerat nuk hiqen dhe ju i keni raportuar her pas here si media, ashtu si që kanë raportuar edhe njerëzit në rrjetet sociale, se si mbushen koshat e plerave plot për plot. Përsa i përket taksave dhe tatimeve që rëndojnë biznesin e vogël në Tiranë, Tirana ka numër më të lartë të bizneseve të vogla në Republikën e Shqipërisë, duhet të thënë që nuk është anulluar pothuajse asgjë. Është anulluar vetëm taksa e hapësirës, që do të thotë një taks për ato lokale dhe biznese të cilët shfrytëzojnë hapësirën jashtë, por duke qenë të mbyllur, ata nuk e kanë shfrytëzuar hapësirën, kështu që ti në thelb nuk është se i ke anulluar ndonjë gjë, sepse ata nuk kishin për të paguar ndonjë gjë nga fakti që ishin të mbyllura. Të gjitha taksat dhe tatimet që ne i paguajmë Bashkisë Tiranës, pra biznesi i vogël në këtë rast, bëhet fjalë për një tarifë rreth 900 mijë lek, 1 milion lek, variojnë nga madhësia e biznesit, po marrin një shifër mesatare. Të gjitha këto thjesht janë shtyrë për në qershor. Ju kujtoj që biznesi ende nuk ka filluar punën, por edhe nëse fillon punën, nuk do të ketë punën në nivelet që kishte deri më sot, për arsye sepse ka pak likuiditet, për arsye se njerëzit janë përqendruar te konsumi bazë dhe nuk mund të rikuperojnë këto 8 javë të paktën deri më sot, shumë shpejt që t'i paguajnë këto detyrime në qershor siç ja u ka bërë bashkia. Ndërkohë Bashkia e Tiranës ka thënë që do të anullonte pjesën e kësit që ras banesave sociale dhe të kredive sociale. Deri tani nuk ka një vendim të Këshillit Bashkiak për ta formalizuar këtë gjë që ka thënë Erion Velia dhe e kanë lënë rast pas rasti. Varet kur aplikon të shikojnë, të rishikojnë dhe të ta shtyjnë pak më vonë. Pra në thelb nuk është bërë asgjë nga ato që është në media që do të bëheshin nga Bashkia e Tiranës. Duke qenë dhe bashkia më e madhe dhe duke pasur numër më të madh qytetarëve, por dhe numër më të madh të infektuarve, edhe numër më të madh të bizneseve të vogla, dhe ndaj u përqendrova në pjesën e parë. Ndërsa qeveria, të shndrojmë edhe pak çaste tek situata e bashkisë. Ka pasur një nismë adoptojnë një gjyshe ose gjysh për të menaxhuar situatën edhe për të ndihmuar pensionistët të mos dalin nga shtëpia. E para dhe e dyta janë dhënë ndihma edhe nëpërmjet mbështetjes së bizneseve kryesore ushqimore në Tiranë për qytetarët në nevojë. Si keni parë këto dy nisma të bashkisë dhe sa efektive kanë qenë?
Faleminderit. Në fakt nismat janë shumë të çuditshme për sa i përket situatës. Neve bëjmë thirrje që mos të takojmë familjarët tanë, unë nuk mund të takoj dot prindrit e mi, ashtu siç jesh ndaluar për këtë do të takoj, por nga ana tjetër çojmë mirën së panjohur deri më der për takuar gjyshet dhe gjyshrit tanë. Është absurde se si nga njëra anë bëhet thirrje për distancim social për mos shkuar atje, dhe se si nga ana tjetër gatuhet në shtëpitë e disa të rinjve me kushtet që ata kanë për t'ia ofruar si ushqime gjyshërve dhe gjyshëve të Tiranës. Këto janë të bukura për të bërë video share në Facebook, por nuk janë gjëra që i shërbejnë vërtet të gjyshërve dhe gjyshëve tanë të qytetit të Tiranës. Mjafton që mos i thuash që do t'i pres pensionin, mjafton t'ia ofrosh pension në kohë, t'ju japësh para në me postë duke ia ulën atyre në derë me rregullat maksimale të higjienës, të caktosh po ashtu nga emergjencat civile që ti ke të bashkisë, pra pjesa e bashkisë, që t'ju çojnë ushqime ditore nëse ti preferon, sepse gjyshrit dhe gjyshrit tanë nuk ka nevojë që ti gatuaj njëri, ata mund t'i gatuajnë shumë mirë vetë me higjienën e tyre, por ka nevojë që ti kenë këto mallra për arsye sepse nuk mund të dilnin dot të bënin pazar, ashtu siç nuk kishin kesh para për të bërë pazar. Pra e para është thjesht një lojë shumë e bukur PR-i për dalë ca vajza dhe djem të ri duke gatuar dhe duke çuar qese në përshpi. E dyta, për sa i përket ndihmave ushqimore, deri më sot ka zero transparencë. Kush i kanë marrë, kush janë familjet, cila është numri i pakove, a janë bërë selektime thjesht në bazë të asaj informacioni që na vjen neve që lidhet me votimet e datës 30 qershor, pra ata që kanë shkuar në votime janë në një listë, sepse supozohet që janë mbështetës Partisë Socialiste dhe ata mbështeten me ndihma, apo ka një një përgjithësi a zgjedhur apo jo familjet në nevojë të cilat kanë vërtet nevojë për mbështetje nga Bashkia e Tiranës në këto momente. Nga ana tjetër, paga e luftës, sa e lehtëson situatën për qytetarët që kanë humbur punën e tyre apo kanë pasur probleme për shkak të situatës me COVID-19? Si e keni parë ju këtë nismë të qeverisë? Në fakt që në parim nuk kemi të bëjmë me një pag lufte, sepse ne nuk jemi në një gjendje lufte, jemi një gjendje fatkeqësie natyrore dhe është detyrim i qeverisë sipas kushtetutës dhe ligjit të emergjencave civile që t'ju paguaj njerëzve dëmet që i ka shkaktuar kjo vendimarrje për shpalljen e fatkeqësisë natyrore. Pra, për t'ju paguar bllokimin që ju ka bërë punëve të tyre për të marrë rrogën. Deri në sot neve kemi të bëjmë me një shipër prej 10.8 milion euro të paguar nga thesari i shtetit për 260.000 lekshin si pagë fatkeqësisë natyrore. Ende paketa e dytë nuk ka hyrë në fuqi. Po ta marrësh paketën e parë, pra deri tani sa janë dhënë, janë diku tek 53.000 paga. Vetëm biznesi i vogël janë 176.000 punonjës te biznesi i vogël, pa futur sektorë të tjerë të rëndësishëm që nuk janë përfshirë fare në paketën e parë. Pra siç bëhet fjalë për sektorin e turizmit, hotelet, i cili duhet kishte filluar sezonin mbas 2-3 ditësh në maj, por ndonjëherë fillonin edhe më përpara siç është muaji që ne jemi, muaji prill, apo bujësia, apo sektorë të tjerë të cilët nuk janë përfshirë fare, apo bizneset të cilat i konsideronin si të hapura, por në fakt ata nuk kishin punë. Një nga këta lloj biznese që janë hotelet, momentin që ti i ke mbyllur kufit, i ke mbyllur qarkullimin nga qyteti në qytet, normalisht që hotelet nuk punojnë dhe pse ti i ke lejuar de juro që të ushtrojnë aktivitetin e tyre, ndërkohë që s'mund të hapin asgjas restorantin që ta përdornin paktën për lagjen së ku ata janë. Është thjesht diçka fiktive për të mos i dhënë para. Kështu që paga e luftës deri tani ka qenë minimaliste, pra e fatkeqësisë natyrore, ka qenë deri tani një pagë e cila nuk zhbën gjithë dëmin që i ka shkaktuar fatkeqësia natyrore bizneseve, por nuk zhbën as të paktën 10% të dëmit që kanë bizneset për të rifilluar kështu puna, sepse parat në thelë janë vërtet që njerëzit të mbushin nevojat e tyre, po janë edhe për të qarkulluar ekonomia në mënyrë të tillë që ata të vazhdojnë vetë pastaj që të paguajnë pagesa dhe mos varen gjithkohon nga qeveria. Ndërkohë që qeveria fondin e ka jashtëzakonisht shumë të vogël të derdhur deri tani
për llogaritë e pagave të luftës, bën pagesa të jashtëzakonshme kur vjen llogaria e koncesioneve dhe kur vjen llogaria e tenderave sekret. Vetëm me datë 27 prill, pra parë dje, kanë dhënë 650.000 euro nga Thesari për koncesionin e inceneratorëve të Tiranës, ndërkohë që është një kompani fantazëm dhe një koncesion që nuk ekziston. Me këto mund kishin dhënë 3.095 paga të fatkesisë natyrore për qytetarët të cilët sot janë pas një para nga shteti dhe pas një para nga biznesi për shkak të bllokimit që i ka bërë qeveria. Qeveria është e prerë në fakt në këtë çështje, nuk do të preken parat e koncesioneve edhe as të inceneratorëve është deklaruar. Si mendoni për masat që janë marrë për parandalimin e përhapjes COVID-19 në Tiranë, mbyllja që ka qyteti edhe rikthimi pak nga pak edhe i bizneseve në punë, mjaftojnë 2 orë kohë për qytetarët të mbyllin të gjitha agjendën ditore të tyre, të kryejnë blerjet edhe gjithçka tjetër dhe në parashikimin tuaj kur mund të kthehemi në normalitet, kur duhet ndoshta Tirana të kthehet në normalitet? Ne jemi deri më sot vendi më absurd për sa i përket masave që kemi ndërmarrë për mos përhapjen e COVID-19. Pse them kështu? Sepse deri më sot të gjitha vendet me kulturë demokratike dhe të gjitha vendet që kanë pasur një përballje me COVID-19 kanë pasur rregullime të qarta ligjore për sa i përket lëvizjes qytetarëve, mundësisë së tyre për të dalë nga shtëpia, mundësisë së tyre për të bërë pazar, mundësisë së tyre për të shfrytzuar parqet edhe lulishtet e qytetit. Ndërsa ne deri sot kemi një bllokim total të parqeve dhe lulishteve të qytetit dhe një mbingarkesë 2 orarësh sot, por deri dje ka qenë 60 minuta e 90 minuta të supermarketeve, të bankave, të vendeve ku do paguhet ujë, ku do paguhet drita. Ndërkohë që kanë krijuar një absurd për sa i përket fundjavës, e cila ndahet me kategori që do të thotë ditën e shtunë dalin pensionistët, sikur pensionistët nuk ja ungjisin dot njëri tjetrit dhe ngjitet vetëm Covidin nëse takohet një pensionist me një të ri dhe jo një pensionist me një pensionist. Apo ditën e diel bëhet dita e nënave me fëmijë, ndërkohë që mendohet që sipas qeverisë virusi nuk del në ato fasha orare që ka vendosur qeveria që mund të dalin nënat me fëmijë. Kurioze të dia, keni dalë ju ditën e diel në shëtitje teksa ka pasur më shumë orë të lira? Jo, nuk kam dalë sepse kisha frikë se pikërisht nga grumbullimet mund të shkaktonin një përhapje të Covidit nëse kishte një njeri të infektuar. Nuk kam dalë dielën, por vetëm për këtë arsye sepse duhen shmangur grumbullimet dhe qeveria me vendimarrjen që ka bërë gjithmonë të kundërtën, duke vendosur masa strikte për fasha 2 orarshe, duke vendosur ditë caktuar që vetëm në këtë ditë mund të dilni dhe jo ditë tjetër, ka krijuar që të gjithë njerëzit të dalin në të njëjtën kohë në qytet, të gjithë njerëzit të dalin në të njëjtën kohë në supermarkete, në pagesat e bankave që kanë kaluar dhe pagesat e fatkesisë natyrore plus detyrimet e tjera që njerëzit kanë me bankat dhe kështu ka krijuar vatrat më të mira për të përhapur COVID-19. Ka qenë fati shqiptarëve edhe kujdesi i tyre për veten në një farë mënyre që i ka ruajtur, sepse po të ishte për këto masa të izolimit, këto janë komplet absurde dhe gjithmonë vjen për të njoftuar një ditë përpara apo 2-3 orë përpara natën për ditën tjetër për të krijuar një lloj suspanse të çuditshme që ne të varemi nga Facebooku i Edi Ramës në shkelje totale të drejtave dhe të lirive të njerëzit. Jemi i vetmi i vend i Evropës perëndimore me demokraci të konsoliduar që kemi kërkuar tërheqjen nga Konventa Evropiane të Drejtave të Njeriut. Ndërkohë që me Covid nuk përballen vetëm ne, përballet Italia, Spanja, Franca, Gjermania, gjithë vendet me demokraci. Pse ato nuk kërkuan tërheqjen nga Konventa Evropiane e Drejtave të Njeriut? Nuk duan ato të mbrojnë qytetarët nga COVID-19 dhe doli Rama më i zgjuari që krijoi strategjinë e madhe për të tërhequr nga Konventa sepse kështu mbrohemi nga virusi? Jo, por sepse kjo masë është një masë që i shërben vetëm Edi Ramës për të forcuar një ego personale, një pushtet personal dhe për shkak të prirjeve të tij autoritariste me pushtetin që të vendosi me ne se kur do dalim, se çfarë do bëjmë. Ndërkohë që në ato të drejta që
neve jemi tërhequr nga konventa europiane e drejtave të njeriut, as nuk lidhen fare me përhapjen e Covidit, sepse është e drejta për privacy, për jetë private, për letërkëmbim privat, e drejta e pronës, të cilat këto nuk ndikojnë fare në përhapjen e virusit, por vetëm në përhapjen e informacioneve të rrema, që ka për qëllim që Edi Rama ti monopolizon nga Facebooku i vet, nga RTV-ja, të na bëjë neve qenie që varemi se çfarë do na thot ai në mëngjes e në darkë. Kurse kopja e tij në bashkinë e Tiranës, një kopje shumë e keqe për nga niveli i mashtrimit, ai ka vendosur që të na zgjidhë situatën duke na bërë koncerte në lagje, në mënyrë të tillë që njerëzit të grumbullohen në çatit e pallateve, të bëjë disa filmime të bukura, të paguhen herë nga ata që ai paguan si sponsor në mënyrë tjetër në emisionet e tyre, apo të paguhen drejt për drejt nga taksa tona. Ajo që është e çuditshme është i të gjithë arsenali i Bashkisë Tiranë, por edhe i qeverisë në këtë rast, bashkisë më shumë, shkon më shumë tek ajo që do tjetë propaganda, videot e Facebookut, live streaming Facebook, dhe jo në fakt se çfarë mund të marrin qytetarët. Ju e keni parë videon ku shkon në ato shtëpiat e qytetarëve që Gjoja i ka zgjedhur rastësisht, se si qytetarët dalin me maska, me doreza në shtëpi, ndërkohë që në fakt asnjë nuk qëndron në shtëpi me doreza dhe me maska, se do ishte absurde, por dalin sepse ata janë të parë përgatitur që do vi kryetari bashkisë dhe kështu bëhet propaganda më mirë. Për të kuptuar se në çfarë nivelesh kemi arritur dhe se si e mendojnë se mund të menaxhohet situata e COVID-19. Ndërkohë, për sa i përket hapjes që juve përmendët, deri tani janë hapur 80% e bizneseve, por rreth 70% e tyre janë ende pa punë. Thjesht kanë hapur derën e dyqanit. Askush nuk shkon që sot të blej pllaka për shtëpinë, apo sot të blej karrike, apo sot të blej elemente të tjera, të cilat nuk lidhen drejt për drejt me konsumin bazë, sepse para kanë frikë, se është një situatë që qeveria nuk ka dhënë një garanci me data të caktuara sa mund të zgjasë, kush do të jenë masat dhe çfarë do të ndodhë. Pra është pasiguria dhe pasiguria të çon që ti të kursesh dhe mos harxhosh edhe nëse ke për të harxhuar. Dhe e dyta është që vërtet nuk kanë çfarë të harxojnë, sepse ende nuk janë dhënë asnjë pagë nga shteti, ende bizneset nuk kanë marrë veten nga shitjet që mund t'i garantohen me hapjen e tyre. Unë për shembull shikoja në qarkullim taksist, të cilët ishin qëndronin thjesht aty bosh sepse njerëzit e para kanë frikë, dhe dyta është një fashë orare e cila ata do ta shfrytëzojnë sa më shumë për kryerjen disa punëve bazë dhe disa pagesave bazë, duke shmangur çdo gjë tjetër që lidhet një farë mënyrë me një natyrë po quaj në thonjza luksi, për arsye e të gjendjes që ne ndodhemi, një gjendje shumë e ngarkuar si psikologjikisht, por si dhe ekonomikisht. Unë të falenderoj shumë për pasqyrimin e situatës nga këndvështrimi yt edhe të gjitha informacionet që ke ndarë edhe me teleshikuesit tan. Kënaqësi kjo bisedë. Faleminderit shumë televizionin tuaj dhe ju personalisht. Faleminderit.